kjo që mua pra, më ka shokuar sot, nga lajmi që kam lexuar nga kolegët, ju jeni të dy mjek dhe jeni të fushës. Një aparat që ka ardhur te onkologjiku që në 2021 dhe nuk është përdorur. Pse nuk është vënë në funksionim? Prandaj thashë ky rast ka nxjerr kalbësirën e menaxhimit të institucionit që kanë përgjegjësinë, ka sektor për katës që do ta bëjë punë. Çfarë më ka bërë mua abi që të shkruaj? Më kujtove edhe një rast tjetër. Është bërë përgjysëm pra si shumë gjërat e tjera. Jo, jo, vetëm marr aparatin, nuk është bërë prokurimi për bunkerin e për të bërë e gjithë paketa e produktit që të jetë funksional. Pra, në rastin konkret, flasim për aparatin e kobaltit. Okej, ne referohemi informacionit medias në rastin konkret. Se ne nuk e dim kush është, po çfarë është bodhë, çka kemi lexuar. Nuk e dim eksakt. Por rrezatimi në korridoret e onkologjikut ishte 20 herë më i lartë. Që do të thotë, pse nuk është marr masa? Një mjek që ka punuar aty në onkologjik, në një mbledhje që është bërë, nga informacioni që un kam, e ka bërë si ankesë. Dhe të gjithë mjekët janë hedhur kundra, dhe ai ka lënë punën dhe ka ikur. Por unë jo, nuk, jo, nuk janë hedhur mjekët kundra, të lutem. Është larguar nga puna si çdo mjek që ka ngritur zërin për problemet shëndetësore. Sigurisht, është ndotja në llogarinë e llogarinë ta kërkojmë institucionit. Institucioni ka drejtë, ka drejtues. Vetëm këtë të lutem, korrigjofte, jo mjekët, administrata e Ministrisë Shëndetësisë dhe QSUT-s përkatësisht i është vënë kundra mjekut, jo kolegët, se kolegët razatohen po si ai mjeku që ka ngritur problemin. Po jo, ata mjek, pse nuk mbështeten mjekun? Domethënë ju rrezikohet jeta, qëndrojnë tek onkologjiku dhe kjo është drejt kolegëve. Mjek që e di që aty rrezikohet jeta, mua më duket zhvatje vetëm para të gjejnë pacientin e radhës për të marrë para, rrezikojnë dhe jetën e tyre. Ku ka arritur? Ku kanë arritur bluzat e bardha?